një gjë më kam bet peng që nuk e kam thënë kur. Kemi që me ansamblin Qipini, që unë jam pjesë, folklorik, në Greqi, në Bolos. Okay. Po këndonim, ishte, do më thënë, koncert ishte live. Në atë moment paranesh numrit, bas tyre do futej grupi lab, përveç populoreve qytetare, ne kishen dhe polifonim me vete, dhe në atë moment po ekzekutoj grupi valeve. Kur vjen një letër, na thot, ju lutem, ju këndoni shumë bukur, po nuk u kuptojmë ne. Ishte një shqiptar, e kishin futur fëmijët e vet. Bëj fjalë në 95, 96, më sakt, për precizion. E thot, paktën në një polifoni greke e bëni dot. Mirë, po për fat ne kemi patur në Katina Belerin, edhe kemi prap në ansambl nga Himara, këngëtare famshme, Katina. Edhe më thotë Katina, "E ndakshi, di unë të flasë greqisht." Po mirë, thash diti, po ne tjerë çfarë bëna. Po këndoj unë thas ka gjë hade. I them të morë Lelo si presidenti i ansamblit. I them, "Por si do ja bëjmë?" Ore tha, ka dallë që nuk merr shqiptari, do t'ja kthej unë tha. To mori. Si do ja kthesh? Po ku di unë? Në rregull i thash unë, mendova se dihet greqisht ato gjëra se të shih. Po kështu është. Nuk pret. Po. Filloi Katina, "Ela na mele, shumë me bazë." To mori. Mirë, po unë mbaj ISO për 8 veta, duke qenë te origjina dhe më jepet për mbaj ISO, është për 8 veta. Edhe isha ai vetmi të tjerë se kishin edhe në lapçe. To mori. Ela na mele shumë Katina. Un dëgjoj to mori, është 107 kg. To mori këtu gjithur me mua. E kthen te to mori. Edhe oqje, koqje, oqje, koqje, oqje, koqje. Bash, dore, bash, mbaroj strofe par, i thash, o të morë, po unë se ndia që ti, di ka greqisht, le në ratë, në thamë, thash, në ratë e strofe, se jemi, do të futem i në muzik, për të mos qeshu, i them ka tinës, shash para kalo, ka te, të lutem, do këndo është vetëm tre strofa, se do qeshu, po qeshu a unë, shfrynë dhe isua, nuk ishte më. E ndakë si Viktor, në thamë, se këndoj vetëm tre strofa. Vetëm tre strofa. U futëm. 15 strofa ka tina. 15 strofa? 15 strofa, unë iso, të mori këtu, të mori Lelo, edhe oqje, koqje, oqje, koqje. Viktor, valim dhe, një mund, një mund. Po pëse është peng kjo, po pengu kështë, që pengu kështë. Po që ku doni u po plasë me zita të tregoja se s'kisha arrit në një. A, okej, kjo në një. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Një minuta tona të fundit. Nuk e dija që dinim greqisht.